Pagat e ulta dhe kushtet e vështira të punës po i detyrojnë infermierët që ta braktisin Shqipërinë, kështu u shpreh nga Lezhë presidenti i Urdhrit të Infermierit të Shqipërisë Sabri Skënderi, sipas së cilit qeveria duhet t'i japë zgjidhje problemeve që shqetësojnë infermierët, si e vetmja mënyrë për të penguar largimin e tyre jashtë vendit. Pagat e infermierëve janë shumë të ulta, ne kërkojmë në mënyrë të vazhdueshme që ato të rriten dhe të vlerësohen. Ne këtë ja kemi thënë domthonë qeveritarëve tanë në mënyrë të vazhdueshme. Që të mos mbetemi si në Europë, se Europa kështu thot, nuk i trajtuam mirë, nuk i vlerësuam mirë infermierët dhe tashti ngelëm pa infermierë. Dhe ata nuk do të arrijmë deri atje, duhet të mendojnë për infermierët, për pagat e infermierëve, për kushtet e punës i infermierëve, për motivimin e tyre, për stimulimin e tyre, që ata të arrijnë në vend pune dhe të rritin cilësinë e këtij shërbimi. Skënderi shtoi se duhet të punojmë për të rritur nivelin e infermierëve në Shqipëri në mënyrë që dhe ato që do largohen të jenë të aftë për tregun evropian të punës. Duhet punojmë që të arrisim nivelin e infermierëve në Shqipëri, që dhe ne ti kemi infermierë shumë të mirë në nivelin e infermierëve në Europë, në mënyrë që dhe ata i do ikin të mos kenë probleme andeja, po të kenë rrugën të hapur për në tregun evropian të punës. Në Lezhë organizua asambleja rajonale Urdhrit të infermierëve, ku diskutuan njësër problematikash që shqetësojnë këtë sektor, si dhe u zgjollën organet drejtuese në rang qarku.